Përshëndetje, mirë se vini në emisionin e kulturës në RTK. Sot do të bisedojmë për teatrin dhe kinematografin kosovare me regjisorin Ekrem Sopi. Ekrem, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta, përshëndetje. Ekrem, apo na tregon për fillim çka je të punu tash? Tash jam të punu një shfaqje, fillojmë këtë javë. Realisht në të hanën, fillojmë një tekst Albana Mujës, shfaqja quhet me titull Pune Paladuk, flet për kushtimisht gruaja në shoqënin, në shoqënitë e dalura nga sistemet ndryshme, në sistemet patriarkale, pak a shumë kjo është ideja e tekstit. Këto jemi të e përnu, fillojmë javën tjetër. Është trupe madhe aktore? Jo, luajnë dy aktore, dy aktore femna. Kaç nuk janë më shumë. Besoj trupa është edhe më e madhe, sa aty ka skenografi, kostume e tjera. Në cilin teatr jetë e përgjithësisht? Jemi në afër Dodono, teatri AB, mbas edhe teatri Oda, nuk e di, po besoj të hanën, sot nesër vendoset. Do të thonë ju keni fillu përgatitjet? Po përgatitjet, hala pa më rritë aktorët, punët e mija organizative. Edhe? Atë flasim pak tash për flakën e janarit me që vjen nga Gjilani edhe ke qenë pjesë e flakës për shumë vjetë. Po, edhe si organizim të diskutojmë pak sa është zhvillu flaka ka përshkanë? Realisht flaka, unë kam qenë kushtimisht pjesë e flakës, kam qenë me shfaqe. Po, në disa edicionet. Në po, në organizime nuk kam qenë, unë realisht mendoj që flaka është dashtë. Është dosh me u hapë, me u shtrinë në nivele ma gjana, me nëjë që kam betë aty ku ka fillu. E realisht është festival që ka mujtë me qenë letë njëftemi i Kosovës. Edhe pse punë e temës cilën e bartë është letë njëftemi Gjilanit, po me nëjë që du të me u qelë, me u ndërtu, me i dhonë mendim flakës, mës me qenë vesh në Suaza. Që nën kupton? Që nën kupton me ushtri festivali ma shumë, me u bënë ndërkomtar, me pas trupa profesionale. Kjo puna kur përvjen të na, kur ka të bëj me punë të shtetit, me punë të organizative, me punë të qlirimit, kushtimisht, për thomë, dvenit tonë, dyqysh ka metë në njëje e bëjnë ata, profesionista du të me bëjtë, kushtimisht, për thomë, luftën e kanë bëjtë ata, tash pasyrën e luftës e bëjmë na, nuk bëjmë tash se për qashtu është ma mirë. Për dërri me thonë që nuk ju ka dhonë hapsirë profesionist dhe bëllë, sa dusht? Pa, e realisht është dhe, për realisht dhe ajo po, dhe ajo po, menoj që politika, si gjithkon, ku i ka shti durë politika, ka shëndru gjithë që kanë në probleme, ka shëndru gjithë që kanë, e ka prish gjithë që kanë, se të mos në kulturë, duhet më marë, kultura është për njërës të urtë, njërës me dijet në altë, njërës të ndershëm, më shpëthom që ata si në ndershëm, po unë nëse hy me një punë tjetër flasë, nuk ka kuptim unë me hy me një punë tjetër, kam punën të emune. Edhe kur hyu në, kur gjuna unë me punë tjetër, flasë për principet e punës temë. Kjo që si ka bonerë në kujna, dhe realisht e ke tash ku ka hyu politika, e ke këtë gjendje që e ke. Po, nëse tu kish besu një organizim i një prej edicionëve të flakës, po, të teatri po, këtë tjetërën, së shpunë e jemi. Të teatri po, mendoj që unë bile ma herët e këm pasbo një kërkes për me botë festival të teatrit ndërkomtar të dramave komtare. Po? Ajo e flaka e nërët bëhet për hirë të Jusufit Bardoshit dhe Kadris dhe tranëve në muajin janar. Në muajin janar. Për të rënët e në muajin janar, që ka figura, lamet figurat mdoja. Tash na flaka e tyre, jehona e tyre është një në këtë botën. Nuk ka këptima e më bëvesh në gjilën. Edhe realisht gati thuj se flaka me e miro para luftës e mas luftës. Atër ka pas një farë festë në qytet, ta shë festë me do vena, vindë njërës. Realisht du të me u bo ma serioze. Se jehone njërëzë për cilët bëhat kjo, jehone atyre ka shku shumë lërgë. Po
Çka konkretisht kishë ndryshuar te teatri? Po, si pjesa e teatrit. Po tham shfaqje serioze në nivel ndërkombëtar. Kisha marr Bugarinë këtë herë me shfaqje të bugarëve. Po. Kot po flas. Ma që du, qa dijone? Me shtri sa ma shumë, njerës kanë nevojë, teatri është, na i thojmë tempull se kem një qashtu, po për me kanë tempull, du të me qenë serios, me prun shfaqe tempull. Mm-hmm. Adin, na kem një që tempull dhe kemi lexuar literaturën botnore, në shkollë kemi mësu qashtu, po kur mënyra që është punohet në suazat të mbjetesës, na shumë i që sot tempull që ajo, është një produkt që kemi bërë në për ta. Ai, keni pas ftesë komuniteti artistëve qytetit, po dhe jashtë qytetit që me bo një organizim sa më të mirë? Po besoj që une se di. A është une... kërku prej juve që me qiti det në tavolin me... Gjithandej kritikohet, qëto. Pra po tham politika, kërë ka pru njerës të vetë politika, kërë ka këshyrë me kemi pas në artistat tonë që kanë shku në emën politikës, kanë bo edhe për me qu poena në politike ka shkatru festivalin, nëse ose nuk i ka bo ku duhet me bo. Floka janarit është shumë, është shumë për me lujt me ta. Po cili është interesi politikës, mu përzi... Me qu njerës, ata, realisht është interesant një detaj. Azren, ta shkarë në gjilan Ersun Zymberi, drejtor. Po? Tash për marim me këshyrë vesh për i prizmet politikës. Hiq mos e merë si artist. Politika ka qënë njërit mirë me një vend. Tash realisht me ditë politika mund me vjerë sukses aty. Ka qënë njërit mirë. Kështu do të me mendu politika? Edhe që politika aty ka qënë si të partijak. Ska pas zgjidhje tjetër, rrëdo në më konë kombinim e asaj. Po ka qënë njërit mirë, tash politika po rrejt gjyks për rësorin. Kjo është e bukra kur këtë politika do të me bo thirje me qënë njërës adekuat. One me shku në që këvë kë, me mjeku, si bëj nërë, as baba e me më që mua të. Mm-hmm. Dhe me thonë, jam edhe kundër babës tenë. Dhe me thonë, e bukra është që du të me që, është koha ta është e funit, për mos me përli gjithë shka na. është koha e funit me u këthu njerës profesional, ndërshëm, urtë, me u këthu i punëve. Me që u përmendë, Ersoni, emri ti, drejtori teatrit Gjilani, do më thonë, ka fillu me këthy publiken, pa. Me një repertor, me një, apo? E, bukra është se, Ersoni ka këthy publiken me shfaqje jo të vetat, me shfaqje të kalume. Mm-hmm. Kjo flet, është shumë interesant, kjo që i ka bo, s'ka pas publik, kjo vjen me materialin e këti i bo publik, i këthe nëmë të mirë qytetit, mm-hmm. O bo fest në Gjilan, azren. Mm-hmm. Kur ka shfaqje të mirë në Gjilan, o bo fest, pa të kalzaj. Është fest shkojnë njerëz, e këtoj një natë aty, një shfaqje ke, komedi, i pasha të fol njerëz për to, shkun me një kafe që aty ku rrim na, të besim pa pak, edhe u bëjke, këtë fest ke Gjilani, mm-hmm. Por, a ke bukur, adin, mm-hmm. Qashtu mund me kone. Flasim pak për teatrin përgjësi, me që dhe temën e kemi teatri sot ku është, gjithandej teatrët e Kosovës kanë probleme ndryshme. Po. Dhe unë ka pas rastin të kemë musafir në visi janë gjithë drejtorat e teatrove. Gjdo njëri për tyre të thotë politika. Po, e vërtet. E vërtet, qka problemi... Qka është të ndodhë, problemi, qërë tash, politika që njërës të vetë, ata nuk di atë me idin me indihmu një familjarit, një dostit, një ati, po në momentin koronës, unë e di që ka do me thonë regji, edhe në momentin që të jap vetit loks me të që ty me bo regjin atje. Flas për kriteret e mija. Një komandant, një partijak, një kryetar, një kryetar i partis, faqa Isa Mustafa, qa do të tjena ta? Ata, në moment, kërja shumë i reagimet, flasin për principet e veta. Nuk ku zënë ti mi dhonë komoditet vetit, që e qëto drejtor që atje? Se ti fletë qka je ti, që asja ju të ndajti veni. Menoj edhe besoj që tash është momentit e funit me ju këthy nderës. E këmë dëgju një fjallit interesante për Kadares, tha, popojt Balkanas ndihen inferior ndaj shqiptarve. Kështu ka mujtë me qëndikur, për jo sot. Unë e di për para e maj menë si fmi. Si është sot? Po sot, fjalla jonë është kurgjo. Fjalla jonë është... është këthy e kundërta inferior ndaj tjene? Po, është këthy e kundërta se...
E bukra që shme qenë me ju këthu në derës na. E bukra që shme qenë. Jemi në, në një moment kër bota e së me apa quditëshëm, na mirë mi hala e që va dajnë, si cilën institucion se u lidha, pe mshirë me të e që një dajë. Unë e me shku në gjyqë sot për një mujdit zbënaj, se s'kom që ka jep atë. Edhe si bëj nere dhe ati që më ka që, këto du të me kuptu. Po cilë është zhidja? Ndërshëm, ndërshëm. Unë e qëj filonin për me kry qatë punë, që i pilogari, që e modele ki i rësonin. Pse po, pi ka gilan, s'po du me t'inglu ashtu, po ka kryu repertuar e morën model qendra tjera. Po marrë vesh edhe në Bugari, një teatrë serios e ka marrë model, ka kryu repertuar. Kjo është e bukra. Na s'kem nevoj me mendu shumë, as me zbuluj në nëzet, veç e marrim që shështë atje, e bim këtu. Pa ka shumë kështu azrem. Flasim pak edhe për filmat, këtë që një angazhun në disa filma. Tashmo dy prej tyne janë në ndruktimin jetën e vetë, ndruktimeve në për festivale. Një është në post-produksion. Me një film, po, pa tjetër. Me një film Besim u Gzmajdit, më falë filmi, unë luja aty, një ndërurit të kryesore, ka esën shumë festivale, kemi bo vetë atë film. Besi realist me Agronshalin e kanë bojë, ata janë producenta. Edhe ka esën shumë festivale. Në dy herë kemi qenë konkurencë në gushtë për me hy për Oscar. Edhe s'kemi hy, tash. Edhe kemi kalu shumë mirë, një film shumë mirë, së dija kam rrimu, po, me, ka qenë pri film fest, kemi qenë Musafir në atë, e kanë prit mirë filmin shumë, radisht filmi ka rrugtimin e vetë, po e cë mirë, tash është në, bile i thash një ditë atë i rezisorit besit, thash mësë më qëmu ku është në festival, se më lodhe me këto festivale. Së shkë kjo gjithë andaj në përbotë. Mas nesër e kemë një film Un Ati, është i bazuar në Hamletin e Shakespeare-it, e ka punu Mark Norfolk, një regjisori me nam angleze, ka punu në Hollywood e Mark Norfolk, e kemi punu Un Ati, mas nesër e ka premierën botnore në Dhaka International Film Festival në Bangladesh. Para mujnë e kalumë ka qenë në Indi. Edhe ta shë ka rrugtimin e vetë. Që e fajtuin si tema? Aty fletë për një ushtar të UÇK-s i cili bjen dëshmorë dhe tash si fantazm kthehet edhe shkon të shpia vetë, sheshës një në qysh po ec. Paka shumë është i bazum në Hamletin që migja bashkëpunim me grujen e myt babën e vetë martohet me ta, pak shumë një paralele me Hamletin është. Tash jemi në produksion, post-produksion është filmi për i malitit, bileluim edhe me auritin atë, e kemi një skendë mirë, një film shumë i mirë, po besojmë mirë, edhe në ndershëm. Pra punë e referun asë tash, jemi në kohën kur du të mi ullë veshtë me punu në ndershëm, kaqë. S'kem nevojë na më shumë. I themi tash punës dhe angazhimeve tua personale, e tha që frik kemi fillu javën që po hyn, kemi fillu në Prishtinë, në njërin prej teatrove që e përmendët edhe vetë. Po, është teksti. Pas kësaj pritet me fillu një shfaqje tjetër. Po, kemi marrë na prova në Gjilan, shfaqjen 39 shkallët, është një ndër tekstet trend në botë, është numër, në qarkullimin e teatrave botënore është teksti numër 1, 39 shkallët, është Patrick Ballow, është një shfaqje shumë tekst shumë serioz. E bënojmë në Gjilan. Kemi punu na, kemi marrë disa prova, kemi bë pauzë puna e flokës janore tash. A s'kemi mujtë me mëri me punë? Jo, s'kemi mujtë me mëri dhe nuk dojshë a une me atë ritëm emergent ashtu me kryu atë punë, së është tekst i fështirë, tekst shumë i fështirë, madje. Edhe me punu në komoditet, pëse nëse e ki informatën, kësha dasht me marrë një menim të ndin, për du mjë këty prap festivalit komtar Floka Enarit, fillun provat për një shfaqje, mu përgadit për festivalin talje e Flokës dhe ndërprin. E mora vesh që është, unë për atër këm ndërprej shfaqen, edhe atër ka ndërprej si avkali qutë do pare, zdi që kam, mora vesh që sot nështë apo filloj ka prap, nuk e di. I kom pas thonë Lëtvia Zirit herët, kryetarit komunës,
Tha, çka do të më bëj për mendimu? Thash parat që jetu ja vëshu, do të më vëshu në kohë. Se ti parat pinë shumë avon, po puna që ponarit, kush e pagun që atë punën që ponarit. Teatri nuk është për aktor, teatri është për qytetin. Sikur kjo i bjen, sikur me ngrenë një paralele me spital. Spitalin e kemi ndërtu se do të më punsu një 20 mjek aty. Jo, spitali është për kujdeset për shëndetin e qytetit. Nuk ka të bëj me, nuk është për të mjekta ja. Ose profesorat në shkollë, dhe kemi punsu 20 profesora. Jo, fëmija mësojnë aty. Do të me kuptu, në këtë vit do të me kuptu teatrin. Është fes në qytet, teatri pastron. Teatri ngrit pytje qytetshme politikës. Teatri që të para aktit krym alamet, një kriminela që të para aktive të kryme. Njerëz do të me pas kujdes, është për qatëherë është tempull teatri. Je shumë kritik. Jo, nështë ta kritika, zënë, se di. Jem, po thëmë që jem, duhet me u këthu ndershëm. Duhet me u këthu ndershëm. Mas me bastardu gjithë shka. Duhet me u... Tash më stëfyt, tash të këto, po i kene rinia. A ka mirë pak dozë optimizmit e ti që mund po, dhe më mirë? Po, që jem shumë i angazhume shumë, po... Duhet me bo me nderë këtë punë, duhet me bo urtë këtë punë. Njerës të shkon me një teatrë, një mi punë i bëjmë në regjisorët. Ka njerë që i paguhën, do të me bo qatë punë, jo tash, ose t'jenë rëtë kjo e di vetë, jo rëtë kjo, s'ku dush, si cilë e bo në si cilën punë, jo, si cilë e bo punën e vetë, vetë qatë herë e mirë, mos t'inglon kjo si kritikë, po qështu e kanë bota. E krem, që ka dëllon të ju si regjisor? Se unë jem e krem sopi, po, jem vetë që kaqë. Okej, okay, përdi e kërëmsopi, ka shneta mirë. Po, falim derit, edhe une mendoj që une do të me i qitë në filma, në teatr, ato që kalojnë në për ekremin. Ska nevojën e me bo, që kishë bo, që ka di une, Steven Spielbergi. Mm-hmm. Steven Spielbergi është taj. Ke bo filma, ke bo teatr, edhe të ashtë, apëna i bo një krasim. Të kremit në teatr edhe në film. Edhe më doko që filmi i kanë të mirat e veta të dyat, pa diskutim, po teatri është punë e madhe, zren. Teatri është për njerëz, për imbretnive, për që ato është imbretnive teatri. Teatri është tempull për që ato, se aty vynë urtësi, vynë dije naltë, vynë nderë, vynë dashoni. Aty du të me shku njerës më përkull, veç atë herë është teatrë. Ka të bëj me një trup shumë serioze, ku njerës shkujnë, shpërlajnë shpirtin. Unë e bile figurativisht e shohë teatrën, sikur me këshu një njeri për mrena. E qka ka mrena? Ta e kam një shkrim ku thot, qkoj të shohë një shfaqje, të shohë njeri unë në teatrën, në base aty duket. Njeri unë mund me njoftë veç në teatrë, realisht. Ose në përfusha shkencore, po njëri në mrena është e mirë në teatr. Shakespeare thot, teatri është graska, ku shpirti mbretit ka për cilja raska. Kur unë ta qesë problemin ty, aty edhe ty së t'lo rahat, pe i magarla që i bën te edhe, shëh vetë vetën aty. Unë e jonë këtë rast. Po jo ti, po iksi, po. Edhe, menoj që, ndërsa filmi është edhe biznes. Madje edhe, din me bo politikë matë mirë se krejt filmi. Po, veç krahasimin e kremin teatra në film nuk më... Teatri është magji, teatri është për një me. Mm-hmm. E unë e lidhë dhe bëj krahasimin si lule e plastikës me lullën për një me. Mm-hmm. Lule e plastikës do këtë jeshëm, do këtë mirë, ki mundësi me lujë, ato ki, qka dush. Po s'ka erë, teatri ka erë, teatri është lullë, adhën është për një me. Lullë e gjallë. Lullë e gjallë. Këtë paralele, nështë amoj me koni vrash pak për film, po më do këtë filmi ma shumë. Biznes edhe shtrin i destinum në njërë fantastike është. Mm-hmm. E bën një problem, e bën universal për 5 minuta. Mm-hmm. Teatri dën ndërë, do pun, do djerës. Dën djerës me dije. Krahasu me teatrin që e bisedu ma era që ka gjithandej probleme në për Kosovë, po dhe jashtë Kosovës. Ka probleme të ashtë në Tiranë, teatri është problem në botë realisht. Mirë po, vetë njeri jo azren është bo shumë biznis, mm-hmm. Vetë njeri është bo shumë teknik. Gjithë shka ka hop, mas t'inglej tash, ka hop, nuk ka, pak gjona ka për një me. Mm-hmm. Vetura është
me 500 drita, nuk ka edhe shumë teknike, është bobota. Teatri nuk është ashtu. Flasim pak tash për kinematografin kosovare, me që ka pas shumë suksese vitet e fundit. Po, po, e vërtet. Si po e sheh? Mirë shumë. Mirë shumë, unë mendoj që në këtë nivel, në filmat e shkurt, na mojmë, se di pse ekuivalencë me neve, filmi shkurt, dhe po funksionoj mirë aty. Te filmi gjatë ka pak probleme. Dështara po shkak aspekti financiar të filmi. Edhe ajo, po, po edhe nështë edhe dija adekuate. Për shumë filmat, serialet e mdhaj, filmat e mdhaj, për shumë të Game of Thrones aty, kanë 20 profesorat sociologjis, kanë filozofa, kanë mrena, kanë dhe dramaturg. Edhin, edhe për qëton është filmi që është sukses shumë, asë një segment nuk i lijet rastit, asë një tonist nuk punon kamerë, asë një kamerman nuk punon montazh. Si që ndrojmë na në kinematografi profesionalisht, po edhe teknikisht? Mirë, lenë për të dëshiruar. Po? Po, lenë për të dëshiruar. Po të filmi? Po, shkolla. Shkolla jonë është... Duhet lenë shumë për të dëshiruar. Mm-hmm. Në me gjasë edhe shumë fusha dhe si kemë hiqas nuk kemë. Mendoj që... Duhet mi u këthy në deras, unë e kretë matematikat e mija të e qesin që duhet mi u këthy në deras. Mm-hmm. E kemë një profesore Merë Petroci, një aktor, a i po des paluit. Po vdes Merë Petroci, paluit. Pse? Po vdes realisht po. Po, po, pse s'polun? Po se në kësi matematika i sën hen, adin hajde ti këta marrë dhe këto, tëna i këto, tëna i... Nuk kena e to matematika. Se di, s'po du me i thonë kur kujna, jo atje, ka po... Që i bje si kurna me pas mesin, tu pari me lujtë futbol edhe na mesin hajtë se botë, se kjo djali drejtori të këto. Me mbajtë rezervë. Po, mirë është kjo për marketing, këtë na dojtë është mesi këto. Mesi është i rëndësishëm fush, nuk është i rëndësishëm në media. A përte, mos të ngloj një hilist, po, vërtet unë e menoj që du të mi u këthy në deras. Du të mi u këthy në deras. Kur unë e kam me një shkrem, thëmë, sa të meqen po më duken, këta që thoj nuk di. Kur ti thun nuk di, me kompetencë, ti flet ato tjera që i din. E këtu na këtë për i dim, kjo është bagi problem serias. A ki plane për ndo një film? Kemi me qu një film në QKK tash, e kam një skenar që e du mati, një skenar të filmit një luftës tonë të fundit, një, bes një aktor më luna të, jam kërkim edhe të aktorit, a vjen nga koma dhe den në dërë si fantazm shëtit në për Kosovë nuk e takon kërkon. Kjo subjekti paka shumë edhe duat s'ke atë film shumë e duat. Së di kur e bëjve që dhe me konkuru në QKK. Që ka t'ka shtyme po vetë me një aktor? Unë e pak i duk të farë tema dy që është ma ndryshë, se di pse që ashtu. E kam një film tjetër për shembul, një onë e ka një femën dërë me shëtit, po s'ka ven ku me shku me atë femën. E i do një një problem, se di duhet do tema ma si krejt njerës normal, si në fjellë nuk javlin me qitë tem që e shëhë për dritare. Edhen, paka shumë kjo. Me në, unë e kom rritëm të malë të punës, me të kanëzu drejt, po kjo ishë kishë me qenë mirë me punu, zëtë një s'ke, edhen, shkon me një teatrë, jë si cili punën e vetë. Flasim pak për përgaditjet, me që jemi ka minutat e fundit, për përgatitjet e dy shfaqeve që kanë. Po jo tash një shfaqe, ajo është më vonë. Tash një, po. Pas kësaj. Besa edhe kena me punuar tavolinë. Sepse është vendosur ajo të bëhet apo? Po, po, po. Të realizohet. Edhe teatri kombëtar kemi punuar, kemi fituar në skenë të vogël me punuar një tekst Agush Mulliçit eksperimentin, një tekst shumë interesant. Si vjetë punon? Pjesës tonë në tregjisë, po më intereson te puna e muzikës, ka më qenë muzika origjinale apo e vazhduar? Te, po, originale, pa tjetër originale, po. Kush ka më përgjës? Nuk e di, hala si jem në qatë fazë, unë e kom simpati për shumë simpati. Mendoj që e bëjnë mirat punë, se jo simpati, po. Kom bashkëpunu me tre mordhomen që mendoj që është jashtëzakonshëm. Kom Memli Kelmendin, është fantastik. Nuk e di, realisht nuk e di, tash. Azrën edhe të nasë unë i marë mi pare, ta mënë e të nej dalin një qenë problemet, tu harnu ka pak e qashtu edhe në që të unë e kom njësë 39 shkallët në të torë. Dhe 100 probleme, shtuje për ma vonë.
Që kjo është aja që po thëmë, me ju këthy këtë punës vetë. Edhe atër është qështu për në bota. Shkem në nevoj me zbulu këtë sen. Si qëndrani me përkraje për institucionave? Se di. Foli shumë për politikën, fillim të misionit, foli shumë për politikën, po që ka bënë Ministria Kulturës këtë rast? Ka nisë më mirë. Dorën zemë ka nisë më mirë. Ashtë një varpune që pi morë me do projekte ka 3.000 euro. Ka 4.000 euro. Vesh lak në pëhim me to, adin. Së shën, as je me kry, as mës me kry, as edin. Po bënej, po, kjo po gjetë është qashtu që na du të më ndërtu kadal kadal, edin. Du të më ndërtu kadal kadal edhe me hy, me ponu, si zotni i dikur. Se halos po na shko për shtatë një zotni laki, edin. Me një qimë probleme, unë e bile e përdori shpes, thëmë, shqiptarit i rri mirë fukara laki. Edin. Po së diti që si tash ish të me nervoza, mirë të ndronë. Si tash ish që i ka bo pak renet, i ik një fardore në altë, dhe në... Se di pëse ashtu, po që ashtu më do këtë. E kremë për fundë, që ka përna thunë të shka? Të mirë. Mi u këtyve të vetës, ndershëm me punu. One që ta kanë, moto e jemi është ndershëm, bile e thëmë, ndershëm konsistent. E ndershëm që do ditë. Na kemë nevoj mi u këtyve të veni, se këtë vene bëjmë veçna. Mos t'i ngloj tash patriot, po realisht për një me do t'mi këty vetës na. Do t'me dit, na, që ka shdim. Na zdim me zbulu bicikl, do zdim me prodhu bicikl. Këta jem na. Pe këti momenti fillojmë. Do t'mu pajtu me vetë vetëm. Na jem këta, njës mi hapi par, hapi dytë. Pe përmbylli me këta, i thot me prej malin, thot, gjithë këtë mal me prej, thot, jo, mëse këshur malin, po fillo pe i lisit. Pe këti lisit par, lisit dytë, lisit tretë, kështu prejet mali. E unë e mendoj që i kthehemi vetës ndershëm. Kjo është moto e. E kremë shumë falemderit që ishe në emisionin e kulturës. Falemderit. Mirë të dashur, kaq për edicionin e sotëm, ju lëmë në shoqërim me programet në vazhdim.